Zbardhet skema e mashtrimit që o kompanitë e call center në Shqipëri përdorin për mashtrimin e mirave shteta zvetohuaj për mes programeve kompjuterike. Filimish, qytetarët nga vendet e bashkimit e Europianë registrojshë në platformën Forex, një platformë ku vendosnin të dhanat personale, si emër, mb-emër, imejn dhe numër telefoni. Me njëherë pas registrimit, punojësit e call center i kontaktoni në telefon dhe kryoni një bazë besimi me klientin e pretenduar. Pas kësaj faze, autorët i bindënin klientët që të investonin shuma monetare në bursë. fillimisht klientit të ndojë të investojë në sasit të vogla, me premtimin se e ndërmjetë si i pretenduar i faqës e investimeve, do të realizoj një fitim të madhë me investigimin e aksioneve dhe valutave të kryptuara por kërë premtim se e parate investuara do të shumë fishojshin ishte efektive, për mes kësaj skeme kompanit call center në Tiran kanë përfituar në mënyrë të paligjshme disa mira euro. Në kuadrë të jetimit të njësu në shtator të 2021, Prokuria e Tiranës urdëroj arestimin e 35 personave, me styre edhe administratorin e subjektit e rëgë kapital, shtetasin Izraelit, Rafael Genish, ndërko që njizet personat të tjerë po etoj në gjendje të lirë, Prokuroria e Tiranës po kërën jetime edhe për disa call center të tjera, pasi ka dyshime se mashtrojnë qytetarë shqiptarë dhe të huaj.